Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Bie nga 50 metra lartësi, humbjetën 23 vjeçari shqiptar në Itali. Itali, një lajm i keq vjen nga Italia ku mësohet se ka humbur jetën 23 vjeçari shqiptar. Ai ishte duke punuar dhe ngjarja ka ndodhur në zonën e Breçës, transmeton Shikopik News. 23 vjeçari ka rënë nga shtylla e tensionit pasi ishte duke punuar atje. Po punonte në 50 metra lartësi. Edhe pse ambulanca ka shkuar në vendngjarje dhe ka dhënë ndihmën e shpejtë, 23 vjeçari ishte pa shenja jete. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.